Për Ramën ka qenë një ditë e keqe, sepse Rama është kryeministër, edhe Zoti Bezi foli, tha diçka interesante. Rama shef të ky proces, jo tek ajo dosje, po tek fakti që prokuroria e posaçme më në fund centron një ish zyrtar të nivelit më të lartë. Ai shef dhe fatin e tij aty. Sepse nëse vendoset ky standard gjykimi, ai nuk mund t'i shpëtojë nesër pas nesër. Në qoftë se Edi Rama do dënohet me këto metoda, Edi Rama le të rinë 100 vjet jashtë. Metodat, o zotri, pisash politik, metodat, nuk duhet dënojnë as Aliperiçën, as Edi Rama. Metodat do t'i shohim në sallën e gjyqit. Ti paragjykon. Jo, ti vetëm ke. Unë shoh ditën e tjera. Si japim opinion pse paragjykojmë? Asnjë nga ne s'ka prova. Asnjëri nga ne. Ju mendoni se duhet ndaloj prokuroria, nuk ndalon. Domthon duhet funksionoj sistemi. Ka shumë kur ndalon funksionimi i sistemit, atëherë ka anomali që unë them. Hoxha, që janë inercinë raportit vjetër me drejtsinë që e bënin të paqen. Ka përënduar kjo kohë, kur se ka kuptuar? Kjo është më e vjetër se e vjetra. Kjo drejtësi është më e vjetër se e vjetra. E cila ka mbështetje. Ne sot jemi të procesi kundër Fatos dhe Talut Tragoshi. Dhe ka mbështetje fuqishme popullore. Dhe unë e mbyll me kaq, unë i them kolegëve të Partisë Demokratike. Qytetit popullore që ka e drejt? Që ofse. Ju thot kolegëve të Partisë Demokratike. Qytetit popullore dohet? Po, ju thot, preqi, thot Partisë Demokratike, thot që? Njerëzit presin që... Po jo pra ta konkludoj, atje ku s'ka shke kur. Po jo s'keli. Po konkludoj pra preq. Pa prekshen. Po jo s'keli kushtetutën s'pagu. Jo, ju lutem. Ne mërë ligjit s'keli... Konkludon? Pa prekshëm, edhe po bën ligjë s'pagu. Oja, ju lutem. Dalin pa fajshëm dhe rilindin politikisht politikant që dalin pa fajshëm në gjykat. Rilindin më të forë se sa duke e shmang drejtë. Oja. A ju s'ka në skot rilindin? E, po, ka. Po tani, ju lutem, ne nisëm sot dhe dëgjuam opinionin e juristitët. Pra Zotit Beci, për si mund të vazhdoj çështja, dhe çfarë përcaktohen procedura. Besoj një qëndrimet politike po i morën vesh, unë nuk dua të hyj te kjo pjesa politike, kemi folur edhe herë tjetër, unë do të merrem vetëm të bëj një kronologji të shkurtër, dhe që të kuptojnë dhe njerëzit pse jemi këtu. Po. Së shumë e thjesht. Gjithë dhe duke shtuar, ka i shumë mjegull tuaj, kanë harruar. Gjithë që është e kjo dosje e famshme, 287 ka numri kjo, kjo ka nisë me një kalëzim të taullën balës, kryetarit të grupit Partisë Socialiste. Grupë parlamentar Partisë Socialiste. Pra në vitin 2020. Dhe që është e ka marë kryetari, ishte në të kohë kryetari i SPAK-ut, Arben Kraja, që është prokuror dhe sot, në shtuar dhe në Kleta Milonaj. Pra, në të kohë prokurori kryesor që ishte në SPAK mori qështje. Edhe pse në kalëzimin bëjë mëndë që pati bërë Zoti Balla, ishte kujdesur që kryesisht të mos meri me VKM-n si procedur. Se VKM-e hap të halin tjetër e VKM-ve që vinë mbrapa, por me presionet që bëshin në zbatimin asaj VKM-e. Pra, në qofë se shkonte një letër, po të përmëndë rasin e ti... O tamë, për korektes, cilë është VKM-a? Një minut. Sepse... Ta sjaroj, se ta themu. Êshtë VKM-a për letrat me vlerë. Po e heq pjesëm, do për të bëjtë të thjeshtë fare historikë. Pra, kalzimi i balës synon të kërësisht të gjë. Të shpjegon të që kërëministës se kohë, kishte ndërhyrë, kishte bërë presion, pra te këtë organet e varsis, që kishte nëndë vete, zyrtarët, që kishtë nëndë vete, që kjo gjithë realizohi. Qëfar ndodhë? Kjo dosje që ndronë aty deri nga tetori, filimi tetorit i vitit kaluar. Pra, nga 2010-a, deri në... Dhe ata se kanë... Po, deri në 2023-i. Pra, përgati 4 vjetë që është e ka qëndruar aty. Që është e ka qëndruar aty, finte? Tani, për korektes, atakimi që i bëri Zoti Maltezi për shpifje e kalzimit në parlament të Zotit Balla. Se ishte 2 vite në etim dhe u tërhoqë nga prokuroria Milonaj dhe që është ja pse nuk vazhdoj, sepse duhet ishe sjaruar, është si në rasin që
krahasoi Bushati, kur tha që vendimi u çua në gjykatën kushtetuese, duhet pritesh vendimi i gjykatës kushtetuese dhe pastaj të procedonte së paku. Me interpretime pra, juridike. Jo, jo, analoge. Duhem thjesht ta bëj. Jo, fakti, fakti pra, si që u njerëzit e kanë dhe e kanë otan, pra, u atakua, është po, pra, po, u bë për kallëzim trem dhe prevalon. Pra, është ja i kallëzimit trem, duhet kalonte shqyrtimi i kallëzimit trem, të kishim një përfundim gjyqësor për këtë dhe më pas pak të vazhdonte procedurën sepse ka drejtën ligjore më tjetri. Absolutisht mund bëj kallëzimin. Atëherë pse s'u përfundua kjo dhe spaku të rrugë ndoqën ata. Tani jemi ja, para faktit kryer. Atëherë ka shkelur ligjin. Duhet ta bëjmë. Jemi para faktit kryer. Mirë, mirë, jemi para faktit. Unë mund të them që pse se hetuan dhe atë. Mi, pra, po ai shkelën se shkelën se mbyshtat ose më shkelën. Se kshu është. Tani. Është atakuar dhe është e drejta personit që është. Mos e hum atë rrjedhën logjike ngjarë. Jo, unë të ndihmova që të. Rosh, faleminderit. Në tetorin e vitit kaluar. Pra nga 2020 deri në 2023-in, çështja nuk ka patur emra. Pra nuk ka patur të regjistruar emra ndaj kujt. Edhe pse kallëzimi ka qenë konkret. Në 3 ose 4 tetor të vitit kaluar regjistrohet emri i Sali Berishës për herë të parë. Dhe ja marr për Maltezit. Në datën 17 dosja ishte 17 tetor të vitit kaluar i shkon gjykatës speciale. Në datën 20 gjykata e posaçme firmos masat e sigurisë. Dhe akuzat konkrete. Në masat e sigurisë vendos për Sali Berishën të paraqitet 2 herë të hënën e parë dhe të tretë muajit dhe i bllokon pasaportën për të mos dalë jashtë vendit. 1. Por ja marr për Maltezin, sepse vendimi u mor në datë 20, por u mbajt sekret. Derisa u arrestua e marr për Maltezin, mbanë mend gjithat skenën e Junërinas, që u mendoi që ajo do të ishte e para s'kishte ishte e panevojshme, e dyta dha i filmimi me celular ndaj pozicion, që dukej si skem filmi, po ashtu ose imazhin ngjelë te njerëzit. Pra, për mua ishte krejt e panevojshme. U arrestua, ai siç as duke ikur, po priste bashortën ti kthej, u arrestua në edhe në ambient hapur publik që dukej, do të thotë ta kishte të gjithë elementët. U arrestua në datën 21. Datën 22, pra kur u është komunikuar, tre kanë qenë fillim, nuk kanë qenë 4. Pra Begeja u shtua tani, nuk ka qenë Begeja më përpara. Masat e sigurisë ishme ja marrë për Maltezi arrest me burë, një muaj mbrapa 21 nëntor ja e qua në arrest shpije, për Berishën, për shkak se i nuk u paraqit. Nuk u paraqit, të kalojnë në arrest. Në 30 djetor, sot Berisha du të ketë 256 ditë, mos gaboj, nga dita që arrestuan, 30 djetor, shkoj në arrest shpije. Dhe nuk shkoj në arrest burgu, se ligji nuk e parashikon ta çosh Berishën me moshën që ka Berisha, ta çosh në burg, se për këtë mund ta kishin çuar në burg, fare mirë. Po i pengon te ligji. Sepse në fakt ligji e ka parashikuar si arresti me burg, si arresti shtëpisë vlerësohet një lloj, një ditë e gjysmë quhet. Quhet paraburgim një ditë e gjysmë. Pra, si mas shtrënguese janë të dyja një lloj. Thjesht njëri qëndron atje, tjetri qëndron në shtëpi. Vim te pjesa tjetër. Pra, deri këtu jemi në këtë situatë. Dalin akuzat. Te akuzat, që ndodh? Fatmir Bektashi, që është ndërtuesi, i vjet akuza për korrupsion aktiv. Fatmir është fare kod aty në histori, po Fatmir është se s'ka lidhje fare. I vjet akuza për korrupsion aktiv dhe Fatmiri i vjet një masë sigurie vetëm detyrim paraqitje. Së dyti, sepse i quajnë që bashkëpunoi me hetimin. Fatmiri ka dhënë një deklarim përpara se të merr masë sigurisë dhe më sa duket kjo ndikoi tek SPAKU që të mos kërkonte masë shtrënguese.